Përshëndetje të nderuar teleshikues të Akrolis TV. Jemi në emisionin Në Kuvend, këtu në Akrolis, në emisionin e 100. Dhe është emisioni i fundit i këtij sezoni. Po përmend faktin që është emisioni i 100. 100 emisione nuk janë pak. Dhe besoj që publikut sadopak i kanë shërbyer. Kjo për merit të faktit që këtë kanal televiziv e ka hapur Det Bugaçeja, pronar i Netsus.com, i platformën Netsus.com. Tashmë dhe vetë gjithë platforma ka marrë një ngjyrës tjetër sa i përket marrëdhënies me publikut. Shërbimin që e sjell perfekt përmes internetit, por edhe shërbimin televiziv. Përveç kanaleve të ndryshme, sidomos tani që po mbulon dhe sportet, dhe ka shumë kërkesa dhe më vjen mirë që platforma Netsus.com është futur fort në shërbimin ndaj klientëve të saj dhe më shumë se sa klientëve. Emisionin Në Kuvend e nisi misionin e vet para 99 emision, pra në emisionin e parë, me kauzën për t'i shërbyer publikut të Lezhës dhe sidomos të Shqipërisë Veriut, por duke patur edhe një spasjo më gjerë. Në këtë emision puntat pas puntate, është dëgjuar zëri i njerëzve të thjeshtë. Është dëgjuar zëri i politikanëve, normal, atyre që janë racional dhe që politikën e kanë në shërbim të qytetarëve, qof majtas, qof djathtas. Pra, në këtë sens, emisioni Në Kuvend ka qenë tërësisht i paanshëm. Është dëgjuar zëri i trimëve, dhe kjo është shumë e rëndësishme. E trimëve që kanë ardhur si modele pune, e trimëve që kanë ardhur si modele shkollimi, e trimëve që kanë ardhur si modele të aktivizmit. Ndaj shpeshherë, përmes emisionit Në Kuvend, por dhe në të gjithë rrjetet sociale të kanalit Akrolis TV, janë shpalosur edhe lëvizjet e trimëve, aktivizmi i tyre, që është shumë i rëndësishëm. Emisioni Në Kuvend ka sjell formate të larta intelektualesh. Ka sjell zërin e studiuesve, ka sjell zërin e specialistëve, ka sjell zërin e administratorëve të pushteteve vendore, por edhe të pushtetit qendror. E normal, ky zë i larmishëm e ka bërë emisionin Në Kuvend që të vejë një emër të mirë për një kohë fare të shkurtër në tregun kombëtar. Gjithashtu, emisioni Në Kuvend ka sjell edukimin e trimëve, ka sjell shkollën, ka sjell zërin e nxënësve, zërin e mësuesve, ka sjell zërin e profesionistëve që kanë të bëjnë me planifikimet urbane që është shumë i rëndësishëm, sepse përgjithsisht ky zë mungon nëpër mediat tradicionale shqiptare. Kështu që në këtë emision ka ardhur një farë mënyrë një diagram më i lartë, bisedash me specialistë të kualitetit të lartë që kanë të bëjnë me projekte të mëdha kombëtare. Emisioni Në Kuvend ka sjell edhe problematikat që ka patur komunitetet e kësaj zone me infrastrukturën, kështu që sadopak është munduar të jetë ndihmë që të involvohen projekte në shërbim të komunitetit. Emisioni Në Kuvend ka sjell turizmin, shumë i rëndësishëm, dhe ka sjell turizmin e Veriut, turizmin e Lezhës, të gjithë krahinës, por dhe turizmin e Veriut, sepse duke sjell modele të funksionimit të turizmit, është bërë një shërbim i mirë publikut dhe është orientuar në një farë mënyrë edhe vetë turizmi përmes përvojave praktike. Emisioni Në Kuvend ka sjell histori, po atë histori që nuk ka të bëjnë me thjesht me patetizma folklorik, por historinë fundamentale, historia që na përfaqëson, historia që është në shërbim të turizmit etnokulturor dhe turizmit historik. Kështu që emisioni Në Kuvend duke sjell pikërisht çastet historike që ne i kemi të shumta në zonën tonë, ka bërë edhe këtë shërbim të mrekullueshëm. Gjithashtu, emisioni Në Kuvend ka sjell disa shtegtime turistike shumë interesante, peligrinime, siç është ai Udhësmadhe, por edhe tjetri që është pasaporta e shtegtarit nga Plava e Kucis dhe deri në zonën e Ksamilit. Pra, është një diapazon shumë i gjerë. Ka sjell disa evente
disa evente të cilat kanë në trashëgimi atë që ne i quajmë substraktin e trashëgimisë kulturore të zonës së Lezhës dhe të veriut të Shqipërisë që janë futur edhe në UNESCO. Ndaj jemi qasur këtyre trashëgimive, këtyre elementeve që janë të jashtëzakonshëm. Për shembull, transhumanca është sjellë në mënyrë të shkëlqyer ose shtektimi i bakterive të cili është në UNESCO. Por gjithashtu edhe pasuritë tjera, gjithë oazi, pasuritë siç kemi xhubletën, siç kemi kostumin e mirditës, kostumet e zonave tjera me radhë. Ka sjell eventet kryesore që janë zhvilluar. I ka risjell shpeshherë edhe festivalet të ndryshme, qoftë zonale, por edhe festivalet kombëtare dhe pjesëmarrjen e grupeve të qarkut të Lezhës në festivale kombëtare. Po ashtu, i është dhënë shumë rëndësi gjeneratës së re, aktiviteteve të ndryshme, por edhe ftesave që janë bërë këtu. Janë ftuar të rinj të talentuar, të rinj të medaljeve të arta, të rinj që kanë konkuruar jo vetëm në shkallë veni, por edhe në shkallë ndërkombëtare. Kështu që kjo lloj qasje dhe përveç faktit të sjelljes çdo të premte të bisedave të tilla këtu në studion e emisionit Kuvend në Akrolis TV, dita e martë ka sjellë disa profile shumë interesante, një arkiv të pasur. Tashmë është krijuar një arkiv i pasur, për 50 emisione që janë me arkiv të pasur. Materialet të cilat rrinin në heshtje janë riaktivizuar përmes emisionit në Kuvend dhe janë pjesë e koleksionimit muzeal të arkivës së vet emisionit në Kuvend dhe të platformës Nexus.com këtu në Lezhë. Kështu që besoj që kjo ka qenë një shërbim i mrekullueshëm, absolutisht ndaj komuniteteve, kudo që shihen, aq më tepër që tani jepet mundësia të shihen në rrjetet sociale, qoftë në YouTube, por edhe në rrjetet tjera sociale të Akrolis TV dhe vihet re që ka një rritje të shumëfishë të shikimeve dhe të ndjekjes permanente që i bëhet kanalit Akrolis TV, qoftë edhe në rrjetet sociale. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, por nëse nuk do ishte një punë serioze, normal që njerëzit nuk të ndjekin. Por besoj që kanë ndjek një gjë mediatike mbase ndryshe nga mediat tradicionale, por edhe racionalitetin mediatik që janë shumë i rëndësishëm dhe dyta kauza e shërbimit publik, duke qenë syri dhe veshki i publikut. Pra një media e vogël, relativisht e vogël, dhe mbi gjitha ka patur një sukses shumë të madh. Në 20 vjetorin e platformës Nexus.com, pikërisht Akrolis TV ka marrë dhe lejen e transmetimit mediatik kombëtar. Edhe kjo është shumë e rëndësishme. Nga ana tjetër, unë duhet të falenderoj, e përmenda që në fillim edhe Dedën si drejtues administrator i platformës Nexus.com dhe gjithë kësaj që bëhet këtu, po duhet të falenderoj dhe gjithë ata të rinj që kanë punuar me mua, specialistët që kanë punuar, montazhierët që kanë punuar dhe sidomos Gledin që e kam gjithmonë perfekt në mënyrën se si ka ndikuar në dizajnin e emisioneve të ndryshme, qoftë emisionit që bëjmë Kuvend, qoftë emisionit të Asjes, flasim si fëmijë, por edhe të materialet tjera që publikohen për shikuesit e shumë. Gjithashtu të falenderoj pa mas të gjithë ata të cilët janë përgjigjur ftesës sime për të ardhur dhe për të biseduar dhe për të shërbyer publikut. Nuk ka gjë më të mirë se sa të shërbehet publikut në mënyrë të hapur përmes medias. Dhe përmes një media e cila është e pakapur, e pa vlerë, nuk shitet dhe i shërben publikut sipas kauzës, syri dhe veshi i publikut. Atëherë, kjo ishte pjesa hyrëse që kisha për emisionin e 100, por që tani cili do të jetë ky emision i kësaj radhe. Menduam disa variante, disa mënyra se si të vijmë në emisionin e 100. Por ka një gjë, domethënë, gjatë emisionit që janë bërë në Kuvend, përgjithsisht, ne kemi menduar që duhet të shërbejmë për të gjetë zgjidhje për të sjellë zgjidhje për komunitetet. Domethënë disa që janë zgjidhje të mëdha, janë zgjidhje kapitale. Infrastruktura është një nga gjërat kryesore. E i marr për shemb me urat e gjithë basenit të Matit dhe kemi ndikuar sadopak për publikun, por jemi marrë edhe me rrugë, me infrastrukturën që ka të bëjë në për krahinat ndryshme. E një nga zhvillimet
më të rëndësishme, po e marrim edhe në verilinjën e vendit, jo vetëm thjesht përmes Mirditës, por në gjithë verilinjën e vendit është edhe rruga e Lurës. Jemi marrë me rrugën e Lurës me disa reportazhe, por edhe me emisione të veçanta. Pse? Për ta inspiruar punën atje që të bëhet kjo rrugë, sepse ka patur skepticizëm, shoqëruar me një nihilizma pafund, ka patur hamendësime dhe nganjëherë edhe frenime, edhe demoralizim, se kjo rrugë nuk do bëhet. Ne e kemi ndjekur në mënyrë pozitive, por ama dhe duke sjellë informacionin e saktë. Tani unë do ta them me kënaqësinë më të madhe, edhe si gazetar, që e kam mbështet shumë sepse e di shumë mirë se çfarë i sjell rruga e Lurës, krahinës Mirditës, Lurës, por edhe pjesës me matin dhe Dibrës. Pra krijohet një unazë turistike shumë e veçantë. Është një gjë që kemi bërë dikur me rrugën e Komit, po të mos ishte rruga e Komit, duke filluar nga Miloti, Rubiku, Rosheni, e me radhë, deri në Kalimash e me radhë, ajo zonë do ishte e fjetur. Kështu që besoj që edhe misioni Kuvend ka bërë gjën e duhur, duke i stimuluar zhvillimin e kësaj rruge. Kështu që kësaj radhe kemi qenë dhe kemi ndjek në detaje atë çfarë po bëhet në rrugën e Lurës. I munduar të marrim informacionin e thelluar, du të falenderoj Elidonin që na ka shoqëruar, që është djali Aleksandr Bibës, që janë drejtues të kompanisë Biba.al, dhe unë gjithmonë kam besuar që një ditë këta do ta mbarojnë të rrugë, sepse kjo rrugë pati dështuar. Dhe du ta them me kompetencë, për gjithçka kam bërë, edhe unë nuk jam njëri që konformohem për kollaj. Për gjithçka kam parë aty, absolutisht, punimet janë cilësore. Janë bërë punë për te projektit, sepse projekti i parë pati dështuar totalisht. Janë bërë vepra arti, për te atyre veprat arti që nuk ishin. Kam parë dhe jam mahnit me veprat e arti që janë bërë në zonën e Lurës, që ishin thjesht ato karagjatat e projnave të shumë të jetë, të gjitha me vepra arti, të mira. Janë bërë mure, janë bërë mbushe, janë bërë, sidomos po bëhen këto mbrojtëset anësorët kanaleve, pastrimi kanaleve edhe gjithçka. Shoh që disa hedhin në rrjetet sociale, edhe pamje që thonë që ja është bë asfaltimi, po shisi është bërë gropa. Dhe 6 kilometër kam shku dhe i kam filmuar, dhe i kam pa me kujdes dhe kam pyet Elidonin, çfarë do bëhet me këte 6 kilometër? Ishin 6 kilometrat e parë, ju do ta shihni që i kam risjell ato. E gjithë kjo është marrë përsipër nga kompania, do të gryhet e tëra dhe do të ribëhet e re plotësisht. Ndërkohë që flitet edhe për gjerësinë. Aty kam sjellë gjerësia e asfaltit është 4.7 metra. Thuhet nuk ndrodhen 2 bicikleta. Në fakt e kemi sjellë me shembull që ishim 2 makina, një trajl dhe makinë tjetër. Goxha gjerë që po shkonim ne dhe jemi ndruar me disa makina rrugës në mënyrë shumë normale. Pra, kjo është 4.7, janë disa rrugë siç është e Thethit është 4.2. Tani kjo nuk do bëhej autostrada superstradë, por rrugë e kësaj kategorie është absolutisht shumë mirë. Tjetra, shtresa e asfaltit. Janë disa kilometra afër Kurpneshit që janë bërë edhe me tapetin. Dhe aty e kanë bërë matjen vetë. Pra nuk është as 3, as 5, as 2, e ku diun çfarë flitet me legjenda urbane dhe thjesht pas informacionin e duhur. Është 10 cm dhe 10 cm asfalt i mirë. Dhe mbi gjitha bazalti poshtë, do të shihni kantierin aty, kantierin e inerteve, që është një bazalt i cilësisë shumë lartë që mund përdoret në aeroporte, dhe është më i mirë se ai që është përdorur në autostradën e Kasharit. Pra gjithë këto e bëjnë, në mendimin tim, rrugën e Lurës e bëjnë një rrugë stabile dhe një rrugë shumë mirë. Kur përfundoj, u kemi dhënë fjalën që ne do shkojmë do ta filmojmë edhe me dron e gjitha, kur përfundoj e gjitha dhe mendoj të përfundoj nga fundi i shtatorit, që do të japë shumë frymëmarrje gjithë kësaj krahine. Gjithsesi, për te këtyre fjalëve që unë po i flas këtu në studio, ju ndiqni në emisionin 100 Rruga e Lurës drejt përfundimit. Na ndiqni. Përshëndetje të nderuar televizionistë të Akropolis TV. Jemi sot në Kuvend në emisionin 100. Dhe realisht unë kam preferuar që këtë emision ta bëj në një nga veprat që mendoj shumë të rëndësishme të zonës, jo vetëm Mirditës,
e të Lurës, po të verilinjes së vendit. Një nga veprat më strategjike të zhvillimit të turizmit shqiptar. Është një gjë që shpesh herë kemi folur edhe në emisione të tjera këtu, dhe mendoj që ja ka vlet për të folur, në fundit jemi munduar të japim një kontribut pozitiv për ta shtyrë këtë projekt që të realizohej, sepse ky pa të falimentuar. Edhe këtu jam me Elidon Bibën, që është i kompanisë Biba, mu këtu te livadhi i Turkut, ku kryqëzohet dhe rruga që shkon për Urak dhe tjetra që shkon për Lurë. Nuk e kisha menduar Elidon që do ketë asfalt këtu në këtë vendin këtu. Se sa herë që kam marrë dhe kam bërë edhe stand-up, po kam bërë edhe kronika problemore tjerë, e kam parë si një dështim total, domethënë. Ku jemi në kilometrin 0, në segmentin e rrugës Përlat Lurë. Nga kilometri 0 deri në kilometrin 23 është hedh komplet shtresa stabilizante bashkë me shtresën e parë të Binderit. Është një segment tjetër nga Qaflaku deri në Kurbnesh që është hedh Binder plus shtresa e tapetit. Edhe njëkohësisht po vazhdohet edhe me bërdurat, me veprat e artit, edhe me kunetat e gjithë këtij segmenti që është i përfunduar me Binder. Pjesa nga Kurbneshi dhe në vazhdim do ta ndjekim edhe me po patjetër do ndjekim, do bëjmë këtë bisedë zgjeruar. Po vazhdon shtresa e stabilizantit edhe muret e gabionit që janë për të kapë gjerësinë e rrugës. Shikoj, ne do të kemi parasysh që në këtë emision ne do flasim hapur. Po. Domethënë do flasim hapur edhe për gjërat e mira që janë bërë, por edhe për dobësi që shpesh herë na i bëjnë komente njerëzit dhe do t'i sqarojmë gjatë rrugës. Pse kaq etj me radhë. Në fakt ju bot gati një vit, gati një vit, rreth 12 muaj që punojmë në këtë projekt. Ndërkohë që se unë e di që kompania nuk ka dëshirë të flas për kompaninë tjetër, por flas unë, ndërkohë që kompania më para dështoi me sukses, e kam thënë shpesh herë, absolutisht. Fatkeqësisht. Po, fatkeqësisht. Dhe ju u është dashur me bë shumë volume punësh. Po, volumi më i konsiderueshëm i këtij projekti ka qenë në zonën Krej Lurë, që ishte një volum shumë i madh, që ishte pjesa më e madhe e tij ishte Gërmim Shkëmbor, që na mori shumë kohë edhe shumë përkushtim të madh. Okej, do t'i shohim dhe ato volumet që janë bërë atje, po ndërkohë ne do të shohim edhe cilësinë e punëve që janë bërë këtu. Ndërkohë do shohim pak edhe veprat e artit, se akoma s'kan mbaruar, jemi në punë sipër. Kanë mbaruar rreth 80% veprave të artit gjithë rrugës. Edhe është 80%, po. Edhe janë 20% që për të mbaruar. Për të mbaruar. Okej, nuk po themi se kur do mbarohej, sepse këto le t'i themi në një segment tjetër për shkrim më lart. Jo, edhe këta mund ta themi, se tani projekti është në ditët e tij të fundit, le të themi. Mendoj që muaj shtator do ta gjej gjithë projektin mbaruar. Të mbaruar. Po, sepse projekti është deri të fundit, nuk ka ngel punë shumë të vogla që nuk është se të marrin shumë kohë. Okej, atëherë hecim bashkë dhe ndërkohë që do bëjmë në një koment edhe gjatë kohës që jemi duke rrugtuar në makinë që njerëzit këtu. Vazhdojmë përpara. Mirë, tani jemi duke ecë rrugës me Elidonin. Unë e kam thënë dhe herë tjetër që kemi ardhur këtu, të drejtën prej vitesh që kaloj në këtë rrugë, gati gjysmë shekull. Nuk e kisha menduar që do vijë një ditë që do kemi asfalt. Dhe kjo është shtresa e parë. Binder. Pra Binderi, kështu e quheni ju, Elidon. Okej. Për shembull këtu kemi një riparim të urës. Sa e urës këtu? Po. Do ngjelet ura ekzistuese, do riparohet. Tu vazhdojmë prapë shtresën e Binderit. Kështu që do ketë edhe një shtres tjetër, që është tapeti. Tapeti. Por që Binderi vazhdon pa ndërprerje deri në pjesën e Kurbneshit. Deri në Kurbnesh është pa ndërprerje? Po. Kanë mbaruar gjithë veprat e artit. Kur kam marrë dhe herë tjetër këtu, nuk di para sa kohësh, kanë qenë mbaruar veprat e artit. Po, tu kanë mbaruar gjitha veprat e artit. Domethënë veprat e artit do shoh aty në Legegaj. Ka qenë një tupositër. Po. Që ka qenë në proces sipër, që tani është i përfunduar edhe është edhe shtresa asfalti. Ja, shi çfarë pamje që ka tani për shembull. Është edhe bukur, si pamje panoramike. Asfalti ka një gjerësi prej 4.75 cm. 4.75 cm. Do flasim pak në detaj dhe për këtë, domethënë sa makina zen, si zen, sepse këtu ka realisht një lloj kritike që e bëjnë njerëzit, që e mendojnë që është e ngushtë rruga. Ja këtu kemi këtë veprën e artit që ka sa mbaruar.
Edhe këto janë muret, I keni bërë ju këto muret? Ky është kanali udhimit ansori rrugës, bashkë me punet. Po, e rëndësishme kjo puna e kanaleve, ë? Po. A kemi në proces duke punuar për kanalet? Po, jemi në pjesën e lëkundës dhe po vim poshtë. Shkemi ta shohim direkt atje. Tu është prap një vepër arti, unë e kam pa ja, është me hapësirë goxha të madhe. Kështu që besoj. Me tub pullimi për ujë, që quhet tubositer. Ja. Kjo. Vazhdojmë të jemi këtu në Legege. Çfarë thonë njerëzit o Eridon për shembull? Patjetër që na Se imagjinoje tani për marr prej këtu që bëhem bashkë, që unë nuk e kam dalë filmimin deri këtu, me ardh për shembull, bote I çegore me ardh deri këtu. Ndërkohë që tani për 15 minuta jemi në shkojmë në Selit pa frikë. Ja, dhe këtu ky lokali jam dalë një 2-3 herë unë, edhe mezi e priçin rrugën për të ardhur. Du të them dhe I gjatë që kjo është rrugë edhe strategjike për zhvillimin e turizmit, e kam thënë shpesh herë, po vemre vetëm këtu tani, vjen shumë shpejt mund të ky kalimi këtu, që ulesh poshtë për të bërë hiking, është një shtek turistik, ja t'ja u tregoj pak, për tek shpella e valit. Janë një varg shpellas, pastaj janë edhe shpellat e Nizirit, pra edhe në pikpamjen turistike e shpërfaq zonën. Tu jemi në Përlat tepër dhe kjo qyteza punëtorëve. Dhe këtu ka qenë një tmerr Eridon. Një tmerr gjithmonë ato gropat e mëdha që bëshin. Edhe gropa që krijohen nga erozioni, nga prania e ujit. Tu është bërë kanali ansori gjithë rrugës, po ja shita shumë të shkarkohen të gjitha nëpër tumbina. Ja shisja është ja. Ja që ata që nuk kanë kalu këtej, do ta shohin sa mirë. Kjo mezi e pritin për të ardhur rrugën, kjo familja këtu. Dhe kjo ura riparohet të gjitha. Vetëm vjen të ura që kjo urë që ka qenë, urë fuqishme. Edhe këtu është rruga Eridon që ndahet për me shku këtu në Përlat te bletet e Kujtim Jakut. A e kupton se Kujtim Jakut ka merit Eridon? Patjetër. Se më ka sjell mua vazhdimisht. U bën vite që më ka sjell kujtimi këtej. Ka dhënë kontribut kontribut tamam. Ashtu, kemi bërë kritika tashër me kujtimin, më jashur se unaj. Ashtu, dhe ja vazhdojmë tani këtu dhe vim drejt Minjerës. Shikoj, ja ky është asfalti, pra dhe I herë që do t'jetë edhe tapeti. Tapeti do fillojë nga qendra e Lurës. Nga qendra e Lurës për të ardhur poshtë. Po, shi, kjo sa centimetra është kjo që është? 6 centimetra. 6 është kjo, edhe sa është tapeti? 4 centimetra tapet. Ashtu, tani, a shumë kollaj tani me ardh edhe merr një telefon, filmon edhe vetëm anatemon domethënë. Po, ja. Unë besoj as jam duke I fryr, as jam duke rrajt, por jam duke I pru realisht puna që është bërë. Sot kemi 23 km asfalt me shtresën e binderit përfunduar të gjithë segmentit. 23 km asfalt. Po shumë. Edhe këtu është Minjera. Dhe pasaj do të na vije Tharri, do jemi. Shiko, të pjesën me thënë drejtën shpesh herë unë kam pas frikë Eridon, edhe kur ju shifsha duke punuar, sepse është pjesë që lëviz. Kemi një segment më para që ka lëviz, por është bërë një studim gjeologjik. Jo ku më para, është atje afër Lkunës apo këtu? Jo, është edhe një këtu. Edhe një këtu. Po, është bërë studimi gjeologjik, presim projektin. Edhe do bëhen ndërhyra që projektuesi do kërkojë. Këto skarpatat janë të sigurta tani? Ja këto I keni bën këto muret ju apo ka kanë qenë bën? Po, janë bën muret ansore, edhe do bëhet edhe kuneta në momentin që të bëhet shtresa e tjetër e asfaltit. Ja. Këto janë pjesë të vogla. Kjo është për të marrë kjo. Po, do është betonu. Po, e shoh. Edhe është tubositer edhe këtu.
kemi dhe një tubositër për para që edhe ajo është përfundu lidhjen e djeshme. Dhe pastaj nuk kemi më asnjë ndërprerje të asfalt. Si duket tani si me qenë dy epoka, ha? Kjo është tubositëri që është. Kjo këtu. Është marrur dhe lidhjen e djeshme. Aha. I fundit, i pambaruar. Pra shiko, unë e larë që ta filmoj këte, vetëm me tërgu i gjashtë. Shqiq, biles tu është lule, se si ka qenë para me ardhë në për këtë rrugë. Mendojnë tani, sigur t'ishte e gjithë rruga kështu, pa asfaltu. Ja, tu unë vim hym në asfalt. Ja, edhe tani, si ndryshon ritmi, qetësia, komoditeti. Tu afrona për në thari, këto janë mbrojtëse, dhe? Kështu do t'jenë gjitha? Kështu do t'jetë gjithë kuadreli për segmente që i cakton projekti në gjithë gjatësinë e rrugës Lurës. Tu në tharri, e kam thënë shpeshherë një fabull me Kurtin. Me Kurtin, si i pëta premtu, unë Kurtit e lidon. I pëta thënë unë që për 6 muaj të bëhan 10 kilometrat e para, shkun 3 vjeta 4, su bëhan si metër, edhe ngeli ai dashi pa pre. Pra edhe tani 12 muaj u bën 23 kilometra. Ashtu, as i metër, tani shiko Eridon, më thënë një gjë këtu. Ishe këto gropat? Po. Shi tani kanë ardhur disa. Është një kanë drejt, jo, kanë drejt, sa ai që shtekton vizualisht ai shefte, ja gropa këtu. Edhe ky ka qenë asfalti i parë që u hall. Edhe ke kthesat e Legisit. Është një çfarë do të bëhet? Është një segment prej 6 kilometrash që është dëmtu disa pjesë të asfaltit, por që besoj brenda 15 ditësh të parë të muajit korrik do bëhet gjithë ndërhyrja për gjithë këtë segment 6 kilometrash. Kjo erdhi si pasojë e mbi peshës kamionave që vinë me tonazh të lartë që lidhin asfalt nga pjesa e Lur Arras, edhe u dëmtu asfalti sepse u kalu shumë shpejt mbi të realisht që. Mirë, domethënë segment 6 kilometër. 6 kilometër, pra këto gropat që i shohim, rëndom, ja për shembull të paraqes një grop këtu. Tani për shembull marrim te gropën këtu. Edhe gropa tjera që janë 6 kilometra. Po këta do priten apo si do bëhet? Si do operohet? Kjo do frezohet të gjitha me. Si do frezohet i gjithë kjo që është bërë, domethënë shkon dam tani kjo që është bërë? Po, le të themi që po. Po, domethënë ajo makineria që e merr materialin edhe do frezohet, se nuk ka asnjë zgjidhje tjetër përveç se frezohet. Pra edhe një herë do bëhet, edhe një herë do ribahet. Do ribohet. Ja për shembull, ja këtu. Asfaltike. Edhe që te dum të ta sqarojmë se thash edhe para, sepse thënë drejtën unë nuk është sepse kam dëshirë shumë me bën fresk, por edhe realiteti që nuk është për bën fresk, ky është një realitet i dukshëm. I dukshëm, po pra një ja shife, ja. Thonë vazhdimisht. Po. Thonë, pra edhe një herë që ta di njerëzit, që po e thotë tani drejtuesi i kompanisë Eridon Biba që i gjithë ky asfalt do gryhet dhe i herë. Edhe do hidhet shtresëre. Do ribëhet. Okej, pra janë gjithë. Kështu që e ka thënë Elidoni dhe Elidoni e mban fjalën deri tani më ka dalë fjalë mbajtur. Kështu që do ta shihni këtë. Besoj deri nga shtatori të bëm, ja. Nuk do jenë më të gropat. Kjo do frezohet të gjitha. Janë 6 kilometra që janë të 6 kilometra, po. Se ka qenë asfalt i parë, mbaj mend kur kam marrë këtu, u kënaqa shumë atëherë tu pa tu edhe asfalt. Ka qenë asfalt i parë, por kjo rrugë kur nuk imagjinoj që të vinte një tonazh Kashiran, domethënë siç është një kamion veç shkarkues sot vjen tonazh dhe kapacitet mbajtjes rreth 50 ton. Po, rreth 50 ton tu kanë kalu 100 kamiona në ditë duke punuar dhe realisht i bën dam asfaltit. Por që e gjitha është i evidentuar dhe do riparohen rreth 6 kilometra të asfaltit që është i dëmtuar nga kamionat. Okej. Edhe jo vetëm nga kamionat, por edhe nga mjetet me zinxhir që kanë kaluar të segment që janë punime. Çfarë do shohim atje te rruga e Elkunës? Është duke punuar. Në Elkun po bëhet bordura anësore, po bëhet me makineri, duke qenë se krahu punës tu është
problematik dhe nuk është kollaj të gjesh. Është marrë një makineri që bën rreth 300 metra linear për dur, pa armatur, e vibron vetë. Edhe ka rendiment shumë më të lartë se sa një grup apo disa grup. Okej, i shohim atje direkt. Pra këtu jemi tek thesa e Legisit. Tani këtu po t'i vejmë re kanalet janë të bora apo do punoni prapë? Ajo makineri që po vjen. Ajo do vije duke bën atë poshtë, ha? Po vjen. Gjithashtu. Ndërkohë që asfalti duke qenë se makineria që bën bordurat sipër është me zinxhir. Në moment që makineria të vi poshtë dhe të bëj edhe kanalin këtu, pastaj do trajtohet asfalti sepse zinxhiret e dëmtojnë asfaltin që është. Okej, shumë bukur. Okej, pasi keni punuar me mend domosdoshmë. Shumë bukur. Tani po afrona ke pjesa ku shohim bardhaj dhe lkuna. Tani kjo është pjesë e shemur, a? Kjo është një pjesë që ka dhënë problematike kjo. Është problematike. Ka një plan rrëshqitje të thellë. Është bërë studim për këtë? Është bërë studim gjeologjik me son. Po, ja. Dhe po presim një projekt përfundimtar nga projektuesi për zgjidhjet e. Po do bëhet një zgjidhje e re tani për këtë. Patjetër, për këtë pjesë këtu po. Këtu vim prapë në asfalt. Këtu jemi sërish në asfalt dhe është pa ndërprerje deri në Kurbnesh, rreth 2 kilometra matan Kurbneshin. Po, do të shohim çik duke punu, do ku I kemi ata duke punu. Kemi më para, po vjen. Pak më parë, duke ardhur poshtë. Okej, që të na lëna pak të shohim aty në detaje. Tu nuk është tapet akoma. Tapeti është edhe. Kjo është pjesa. Kjo që do pastrohet. Jo, kjo është pjesa e bordurës që ka bërë makineria. Është bën makineri kjo, a? Është bën makineri. Ja, shi. Sa bukur kjo, dhe s'ke nevojë për punëtor, do direkt makineria. Jo, direkt makineri, vetëm i hedh betonin edhe makineria. Edhe kështu do e bëni këtë? Komplet. Ja, pritet ta shi. Edhe një herë ta shohin ata që thon për kanalet, ja shikoni. Shikoj ja. Edhe një herë se si merret kjo. Kanë qenë shumë skeptik që shpesh herë më kanë komentu që pse hedhin asfalt, pse bëhet rrugë pa kanale, pa mbrojtëse. Qeset janë të lidhura me njëra tjetrën. Lidhura, po. Po kjo që ka shumë e burgë. Bordur pa bë asfalt. Pa bë asfalt, pra bëhet bordura, bëhet asfalt. Po te faktikisht nuk e kanë pa shpesh herë në rrugë. Kjo që nga veçantë. Kjo është e veçantë. Jo në rrugë shqiptare, nuk është se e kanë pa. Se të jep shumë fitim në kohë. Thash dhe më parë arrin rreth 300 metra linar në ditë. 300 metra në ditë. 300 metra në ditë. A e gjejmë procesin e duke punu kështu? Po patjetër që po tani po punojmë vetëm nëse po presim betonierën. Që ajo betonierë që filmuam para. Po. Okej, do kisha dëshirë ta shohim. Ja, shi tani shpërfaqe turistike, se I shohim edhe në këtë kënd do Elidon. Ja, shite. Prejke bjeshte e shenjtit. Atje sipër është e gjitha me bordurë. Rruga, si është, ja. Edhe I herë, unë jam për kritikat, jam për t'i borë, por jo nihilizmi. Pra dhe ata që janë nihilist, është mirë që nga I herë kamerën ose telefonin ta kthejnë edhe duke pa këto gjëra, që janë të rralla në rrugë shqiptare. Pastaj do flasim edhe për gjerësinë. Edhe unë do të doja të ishte edhe autostradë, por rrugë të saj kategorie janë. Por gjithsesi të shohim këto, ja, gjithë kullimet, si janë. Nuk ka nevojë fare të mi thoje Elidoni, gjën e mirë që e shoh. Zona turistike e Thethit e ka rrugën sa e ka? E ka më të ngurë se sa kjo që Thethi. Po Thethi që turizmin e ka shumë zhvilluar. Shumë zhvilluar dhe shumë më të madhe se zona e Lurës. Ja, gjërsinë e asfaltit nuk e ka 4.75, e ka 4.2. 4.2? 4.2. Ja, bëjmë atje që ka duke punu ajo, makina, ha? Makineria që ta marrim nga afër atë, ta sillim pa bordurën e gjithë rrugës. Tani Elidon flasin që është shumë ngushtë dhe nuk ndrosh dot me kamion me makinë tjetër. Kjo makinë që jemi ne është goxha e gjanë, ndërkohë që po vjen një, po goxha e gjanë, ja, ndërkohë që ja, erdhi kjo tu, ja, unë rrum. Edhe kështu mos ja fusi kot po. Në kthes, imagjinoj unë rrum kthes. Kështu që shumë kollaj me ja fut kot tani që
Rruga është bo, mos me ndrru dhe 2 bicikleta. Mirë që e bo, është rëndësishme me bo gjanë praktike, konkrete. Qaflak këtu. Dali më parat, filmove dali shtresë. Po, atje po, pa tjetër. Qaflaku, ati, më kujton Qaflaku kur isha mësus. Edhe të falenderoj Elidon, ty takon mos me pas qenë as në zanë si jemi, a kupton dikur, kur e boja në kamun këtë rrugën kështu, pa le minator që kanë heq. Do nala mi ven. Rrugë shumë e gjatë. Edhe shiko, se ti e djali i ri. Elidon, po do nala mi ven që ty të ka ra një gjë shumë historike. Absolutisht. Për të nderuar kujtimin e sakrificave të jashtëzakonshme që kanë bërë punëtorët e kësaj zone, sidomos minatorët e Nëntokës. Ja po afroni për në Qafplumth. Mirë, këtu duke u afru nga Plumthi, Qafplumthi, Elidoni më tha që në Rëshen, faktikisht më tha që kemi fillu tapetin pikërisht në këtë pjesën këtu. Në një segment rreth 6 km. Rreth 6 km. Dhe këtu ky është tapeti. Po, kjo është shtresa përfundimtare e asfaltit. Pra shtresa përfundimtare e asfaltit. Du që njerëzit ta shohin konkretisht, me masë. Patjetër. A do që më të thotë një kanë hedhë 2-3 centimetra me radhë. Shumë e evidentueshme. Ja ku është, na e tregoje. Na tregoje tani Elidoni sa është shtresa. Edhe i herë pra. Shtresa bazike edhe pastaj tapeti. Dhe vim deri këtu. Ja, kjo është. Është 10 cm asfalti përfunduar. Ja, prit. Na merr glet në detaje te këtu. Ja, urdhë. Shi. Është gati, domethënë, ja, gati që kështu se dora ime shkon 15, por po marrim 10 kështu. cm e matë, 10 cm. Okej. 6 plus 4. Dhe ky është standard Për një rrugë kategorisë tillë. i kësaj kategorie. Kësaj kategorie, po. Ndërkohë që t'ja u themi njerëzve i herë tjetër, tu do të ketë ato mbrojtëse, do ketë mbrojtëse? Po, janë të depozituar në kantier. Ashtu, mbrojtëse do të jenë këtu. Ku i takon mbrojtëset? Na shpjego pak. Në cepin e bordurës. Ashtu, cepi i bordurës dhe prej këtu pastaj qashtrohet këtu. Do mbushet me stabilizant. Mbush me stabilizantin. Edhe Dhe do të vim nga ana tjetër, do vazhdojë ajo? Po, do bëhet makineria? Po, do bëhet ajo bordura. 23 km. Bordura që pam atje, gjithë bordurat që pam atje. Edhe herë se du t'ja u them njerëzve Elidon. Du t'ja u them që ky është me këtë standard po punohet në rrugën e Lurës. Dhe nuk janë të vërtetat ato muhabete që i hedhim në poshtë në rrjetet sociale. Do realisht unë du ta them që ky djalë së bashku me Tjatin, me Sandrin dhe me kompaninë e tij kanë bërë punë shumë serioze dhe vazhdoj ta them Elidon, ka qenë fat që keni ardhur ju për rrugën e Lurës. Absolutisht. Tani do hesim për sa kilometrën e përshku kështu? Kemi rreth 6 km tapet të përfunduar. 6 km. Po. Edhe kam dëshirë ta filmoj këtë se më pëlqen shumë. Sidomos kjo pjesa këtu është rrugë fantastike mes pisha. Më i gjithë rrugës. Më i bukur. Në këtë segment nga Qafplumthi dhe deri në Kurdesh janë bërë edhe gjitha bordurat anësore të rrugës me atë makineri. Ashtu ë? Po. Do ta ndjekim me. Okej, i shohim edhe, shumë bukur. Ja tani na shfaqet këtu në Qafplumth peisazh fantastik. Elidon, e ke punu me kënaqësi dhe ti se të shoh. Ja shi Gurigjon, shi qa mrekulli është Gurigjon. Po Gledo, do ta bëjmë edhe me drone, ha? Kur të mbarojë e gjitha, ja. Tu jemi tani këto kanalet që më the mu, shi si janë punuar me makineri. E gjitha është bërë makineri. Sa bukur është kjo jashtë. Rrugë panoramike. Pra janë trashësia 10 cm. Shihni edhe këto gjithë kanalet. Ja, dhe më thoni një rrugë ju që e keni në një vend Shqipërisë të tillë. Të punuar, të qëndisur, jo të punuar, po të qëndisur, ja. Se në fund fare janë edhe këto mbrojtëset, por do jetë pastaj edhe vizimi, ja? Sinjalistika. Do nalen një vend që ta thash,
Po, këtu do nalemi. Shiko, Elidon, e di pse u ndala këtu. Këtu është një plak monumentale, një lloj memoriali që u kushtohet minatorëve të Mjerës Kurnesh. 1956-1994. Janë dy vargje nga Vitor Gjikola i ka bërë, minerali nxorët një jetë, Florini ishin ju vetë. Edhe një minator atje. Nuk ka minjerë në Shqipëri, që të ketë dhënë Shqipërisë kaq shumë pasuri minerare, por që ka marrë kaq shumë jetë njerëzore. Nga silikoza. Sepse është në minjerët më me kuars që ka patur në Shqipëri. Dhe rrallë minator mund të ketë kaluar 50 vjeç. Rrallë, unë i shoh sot disa ndryshem, sot që janë grahmat e fundit, nuk e jetuan qysh se kanë hikë nga minjera një ditë që të mbushen me oksigjen. Tani pse i them këto fjalë? Ta njerëz këtu, përveç se kishin plurin mrena silikotik, kishin edhe plurin e gjades këtu, pra të rrugës, që ishte rrugë e pa asfaltuar. Në këtë sens tani të dalim duke i nderuar edhe i herë gjithë minatorët që është kushtuar kjo dhe gjithë ata cilët e kanë pas ëndër që të kenë 1 metër asfalt dhe e meritonin se prodhonin Flori dhe kjo rrugë nuk ishte asfalt. Kështu që Elidonin prareje solla për t'i thënë si djali i që është që në fundit keni sjellë dhe një amanet, keni plotësuar një amanet të parëve tanë, të atyre që kanë lënë jetën në këto zgafellat e nën tokës, edhe vim pasaj se kjo është shumë simbolike, shumë signifikative. Ja ku jemi tani me asfaltin që na sjell Elidoni. Edhe besoj që Elidon, unë besoj që ti në këtë rrugë nuk është sepse thjesht je marrë me një projekt, që kompanitë zakonisht merren me projekte. Patjetër. Po je marrë me diçka më shumë se sa thjesht një projekt. Jemi në një projekt që po e zhvillojmë në le ta quajmë vendinjën tonë dhe përkushtimi është shumë i madh. Për vetë bukurinë, vetë peizazhin që ka zona, sidomos kjo pjesa e zonës së Kurpneshit, edhe që vazhdon drejtim të Lurës. Të drejtim të Lurës. Unë edhe i herë të falenderoj sinqerisht në emër të atyre që nuk arritën dot me gëzu një projekt tillë që po vjen në zonat tona. Falenderimet janë për ju. Shumë faleminderit. Ja tani kalum rrugës prap këtu, sepse kam dëshirë t'i sjell pamjet. Edhe ju që keni jetuar në këtë zonë, juftoj që të vini, edhe që tani mund vini, por pas 2-3 muajsh do të ketë përfunduar gjithçka. Edhe jemi nën shoqërinë e Gurigjon, me pamjet impozante që sjell Gurigjon. Elidon, si duket edhe vetë bimësia, katet bimore e kanë prit ardhin e rrugës, e di pse se janë rigjallëruar, e kupton ti? Ja. Është rigjallëruar, pyet janë rigjallëruar për fat. Ku ka sjellë zhvillim të gjithënshëm. Absolutisht zhvillim. Të janë punëtor tuaj? Po. Ujtë mirë, a? Ashtu ujë mirë aty, a? Burim që përdor gjithë zona për ujë pishëm. Po a ka kru aty? Ka. Po mund bati kru i mirë edhe ti vesh emrin Biba aty. Ë? Bëja i kru. Se e kam merakun te. Kur shkoj gjitha ne në rrugët e reja, shoh disa që kanë vënë krojnë i kanë bërë bukur. Ja, ju i keni bërë këto, mbrojtësit? Po. Ja, edhe i herë që ti shoh njerëz. Unë me idenë që mos janë bërë para. Jo. Shi edhe këto, ja. Pra të gjitha që janë punuar me makinerinë që ne do t'i marrim një moment edhe t'i shohim se si punohen për t'i bërë. Është segment shumë i gjatë, Gjergje, dhe gjithë duan të mbarohet për një ditë, por duke qenë se kanë tjerë kanë një shtrigje shumë të madhe. Është e pamundur të ketë më shumë progres puna, duke qenë se jemi dhe në Kurpnesh.
infrastrukturë nuk ka, njerëz nuk ka, grupe pune janë shumë të pakët. Prandaj kemi zgjedhur që një pjesë të punës ta bëjmë makineri, duke qenë se mungesa e grupeve të punës këtu në zonë dhe në qytetin e Rroshenjit është shumë e madhe. Dhe vim këtu ku ka qenë fabrika e vjetër, janë disa rënoja, fabrika e pasurimit të bakrit në Kurblesh, në fabrikat e para të ngritur në 1956 kanë qenë dhe inxhinier gjerman, edhe shqiptar, dhe këtu shpërfaqet fshati Kurbneshit që është, pastaj edhe qyteti që e shohim kështu. Ja. Edhe do doja të flisja dy fjalë për qytetin pastaj. Ka ndodhi fenomen që po vinë gjithë ata që e kanë braktisë. Një rast e kemi këtu përpara, disa emigrantë që rrinë në Venecia. Po, çka kanë bërë? Kanë ardhur për të bërë një shtëpi këtu në trojet e vjetra. A kanë filluar? Nuk është rasti i vetëm, ka edhe shumë raste të tjera që në Kurbnesh, po siç ishte edhe rasti i Mirit që takuam që edhe ai po bën shtëpi në trojet e vjetra. Shumë bukur. Ja këtu domethënë, ëh? Po. Si sa vjen shumë i bukur, ja ku i vjen asfalti. Ja. Tu kanë filluar punën. Pra dhe i herë rruga sjell zhvillim domethënë dhe unë e di shumë mirë që gjithë kjo zonë, duke ndjek edhe këtë emisionin në kuvend sa radhë, do të shohin dhe do të motivohen më shumë. E i donë të qëllim kim pas shpesh herë duke bërë emisione speciale, kronika e tjerë që t'ju themi si kjo është edhe një lloj oferte për të afruar në rrjetet të parëve. Edhe tu do ndala pak te ky lokali këtu, pas ka edhe makineri këtu, te lokali këtu, ja, Kurbneshi, se unë do të flas një dy fjalë. Inshallah e gjejmë drejtanin aty. Drejtani po bën. Drejtani të punon vetë. Në lokalit. Shikoj tani këtu unë jam dalë te ky lokali Kurbneshi këtu, quhet, dhe unë do të pi kafen se s'kam pi që mëngjes, do ta pim këtu. Këtu te ky lokali këtu. Tani unë do ta falenderoj drejtanin, që punon këtu, edhe për një gjë, në mënyrë sistematike ai ka përcjellë çdo proces pune që është bërë këtu. Dhe ka net me këtë lokalin këtu. Pra ky është si thush investitori i parë shërbys në zonën e Kurbneshit. Edhe ja, drejtani vazhdon tani, shi çfarë bën rruga, ja. Shi çfarë bën rruga. Kjo të bën që ti ta rregullosh ambientin edhe atje para. Tani është duke punu drejtani atje. Shi, ja mrekulli. Pra ky është edhe pse është proces pune, po është më pëlqen kjo puna që u bën. Dhe besoj që ka për të qenë një zonë që do të gjallërohet. Absolutisht do të gjallërohet. Dhe ky është efekti i rrugës së Lurës. Po mos ishte ky efekt, nuk do të kishte as lokale për të bërë, nuk do bëheshin sepse një rrugë që s'kalojnë njerëz nuk do bëhet lokal. Por as shtëpia dhe as kullat e zonës, sepse është një zonë që ka shumë kulla tipike dhe ka shumë histori, ka shumë atraksione. Ky është ndikimi që jep rruga e Lurës. Fillim pim kafet e drejtanit dhe vazhdojmë sipër. Mirë, unë ndam me drejtanin tu te lokal Kurbneshi dhe po ecim rrugës, i kalojmë përbërje i Kurbneshit, qytetit Kurbneshit. Si që kam përmend shpesh, vazhdimisht në sfond kemi Gurin Gjon, është një mrekulli. Ja, formati i rrugës, tu është me binder, a? Po. Me tapet. Me tapet, okej. Ja, dhe me bordura ansor. Edhe me bordura ansor, po. Dhe shi tani na shfaqet qyteti i vjetër i Kurbneshit, ku unë e shoh si një pol zhvillimi kurdo që të bëhet. Ja, qyteti i vjetër. Uroj të kthehet në një qendër atraktive turistike. Dhe kjo ka qenë një rrugë shumë e vështirë, me gropa pa fund. Na shion shumë Elidon kjo këtu. Shumë. Ë? Kjo është zona më e bukur e gjithë segmentit. Pa, shumë e bukur. Kjo dhe pjesa e Fushë Lurës. Edhe Fushë Lurës sipër, po. Ja, mjafton që të shihni këtë pamjen këtu, ja. Le po e filmoj kështu me TS-in. Poshtë Gurin Gjon. Poshtë Gurin Gjon, ja shit. Rruga këtu poshtë. Është çfarë pamje madhështore është. Pra gjithë njerëzit do kalojnë këtu, turistë huaj, po edhe të vendit e tjerë më radhë,
do të mahniten me këto mrekulli që do shohin të shpërfaqura kaq mrekullisht përmes një rruge shumë komode. Këto makina që vinë fugonat tani, po kthehen njerëz sot Eridoni. Dhe shi tani që t'ja u them edhe këte, se çfarë pamjesh të mrekullueshme kisha shtandoj që është bërë sipër. Këtë vit domethënë kanë ardhur në mënyrë komode besimtarët dhe njerëzit shumë për të festuar, shnanojnë domethënë që 13 martat si thush festohet edhe këtu, kremtohet edhe këtu domethënë me celebrim meshash e me radhë. Edhe kjo është pamje madhështore. Unë besoj që Guidert, edhe sidomos institucioni i bashkisë Infokulla, do t'japi informacione dhe të shoqërojë grupe këtu, sepse këtu kemi nga kryemrekullitë shqiptare. Kjo është gryka e Selitës, që unë shpeshherë e them si është paradhoma e Lurës. Eridon, tu jemi te kantieri që bëhet përpunimi i materialeve inerte. Po. Kemi disa lume kurthyesen që bëjmë prodhimin e stabilizantit. Pa, a mund ta shohim aty më afër që t'ja u themi njerëzve me çfarë është shtruar poshtë? Patjetër. Rruga. Ja. Kënë sondat e shpimit. Kjo është sonda aty, po. Mira, dhe kjo është kurthyese, ha? Kemi 2 kurthyese. 2 kurthyese këtu, për po. mos u blloku, njëna që është këtu. Në rast se do kemi një defekt me tjetrën, ndërsa tjetra është instaluar. A mund ta shohim pak aty? Patjetër. Shiko, këtu tani jemi nalu tek kantieri i prodhimit të inerteve me Eridonin. Eridon, dëgjoj. Morën disa fragmente nga puna e jashtëzakonshme që po bëhet këtu. Por mua më sjell kur ke fillu, kur biba ka fillu këtu. Dhe ishin makineritë e para, sepse ishte një dërshtim total i rrugës, edhe punonin se ato milingonat, dhe për herë të parë thash, okej, këta doja dalin. Dhe pikërisht tu ka nis thesa e madhe, ky veni këtu është thesa e madhe e rrugës Lurës. Tu ka qenë dita e parë e punës. Dita e parë e punë që kemi punuar aty poshtë, po. Tu ka qenë dita e parë e punës. Tani këtu te ky kantieri çfarë prodhoni ju? Si është ky materiali këtu? Ma thuaj pak ashtu. Këtu kemi bërë me plasje me shpim gjithë të zonën këtu, sepse doli materiali më i mirë i mundshëm në gjithë rrugën e rrugës. Edhe marrim gurin e fusim makineri dhe bëjmë për shtresat para asfaltike, bëjmë stabilizant 0-3 vjeç. Është stabilizant i mirë, i cilësisë mirë? Cilësi shumë mirë, sepse shihet edhe në video, guri këtu është shumë i pastër edhe nuk ka fare përballje argjile. Gjithë zona duket që është 100% gur. Shiko, duke fol bashkë edhe pa kamër, por po më tregoje që çdo hecje që keni bërë, supervizori nuk u ka lejuar pa e kaluar në laborator, Gjithë shtresën. Çdo segment i rrugës është testuar, pastaj kemi vazhduar me shtresat para asfaltike. Shumë bukur. Tani këtu se pjesa sipër ne kemi me asfalt deri aty, domethënë. Kjo pjesa këtu po shtroni këtë apo vazhdon për Lurën? Këtu bëjmë prodhimin e stabilizantit. Dhe ku kushton? Me kamionet e transportojmë edhe kemi vazhduar shtrimin nga pika 0 këtu, domethënë deri në afërsisht në kraj Lurë. Pra, Mërkurthi dhe kraj Lura. Po. Deri aty po vazhdojmë me këtë stres. Sot mund të jemi në Mërkurth. Sot mund të jemi Mërkurth. Okej. Prej aty mbetet pjesa e kraj Lurës për ta lidhur me Lurën. Po aktualisht po bëhet një mur gabioni i madh. Po do ta shohim atë murin atje, ta shohim. Është i përfunduar dhe puna do vazhdojë sipas progresit që kemi menduar bashkë me inxhinierët. Okej. Atëherë do t'i shohim edhe proceset që vinë, do ndalem një vend ku keni një vepër arti. Patjetër. Do ta shohim aty parë është këtu. E këtu, e vepër i vepër e veçantë, edhe artistike, edhe artistikisht. Do ta shohim. Pra këtu nga ku vlen puna, është zemra e punës, zemra e kantierit këtu. Nisemi dhe vazhdojmë për Mërkurth dhe për kraj Lurë. Vazhdojmë. Tani këtu jemi në pjesën me stabilizant. Po. Pra, pjesat që jemi përmes luginës së Selitës, grygës Selitës. Ja. Është përforcimi i shtresave që ai para, domethënë ka. Pra ky materiali që keni marrë këtu, materiali i shkëlqyer, ë? Po, shumë i mirë.
E pash, është fantastike. Ja dhe bim dhe kalojmë. Pra këtu pas sa kohë do ketë asfalt kjo? Ne mendojmë që deri në mërkurth ta arrijmë brenda datës 15. Brenda 15 korrekt, domethënë, gati 2 javë pak. Qa mrekullie do t'jetë kjo. E do bëhet edhe me ato, siç është bën ato ansoret me Është komplet një pjesë mori gabion, që tu nuk kapte gjerësia e rrugës. pra ja. Që t'jemi qartë, pra Kjo është mbushur me çakull, jo me stabilizant. kjo këtu, Kjo është mbushur komplet me çakull. me çakull, po. Edhe që Këtu rruga ishte shumë e ngushtë, Edhe çfarë- ndërhyrja në shkallë sipër ishte shumë e rrezikshme. shumë e rrezikshme dhe e Po, vështirë. ja kjo domethënë, shi. Po, dhe kemi bërë zgjerime. Ashtu, dhe ja ku është zgjerimi. Me mur gabion. Pra që të kuptohet edhe i herë që është punu me standard edhe në zgjerimin e rrugë. Është dash shumë punë. Absolutisht shumë punë. Që këta rrezika në projekt s'kan qenë këto. Nuk kanë qenë projekt. S'kan qenë projekt, jo. Ja. Jo ti marrë këto. Shumë. Dhe këtu vazhdon me stabilizant këtu? Këtu vazhdo me stabilizant. Këtu janë makineri, shumë makineri e ridon. Vetëm ka jo pjesa ku ishim ke kantieri inerteve, Makinerit bëjnë punën. po bëjnë punën. Ne mbushim botën Tu mushi botin me ujë, për të lak stresën dhe stabilizantin. për t'i lak stresat. Tu qeki me, jeni me vepër ardhi, ja dhe këtu zgjerim, shih, ja. Këtu është zgjerim. Shi qa zgjerimi. Prap ishte një Pra nuk hyj dot, ja ta kuptoj njerëzit çfarë punë është bën, pra bën punë tepër projektit më. Në shkam. Po, ja, shih, ja. Edhe një gjë e lidon, po shoh se gjithë gërmimet që keni bën atje me radhë, po këtu është një ujvar. Ujvar ashtu më parë. Tu Ja. do bëhet një le ta quajmë tip tuneli panoramik që uji Po. të E kam pa edhe nga pjesa që mes Pogradesit dhe Linit. Ja, këtu. Pra këtu do bëhet, nëse mbani mend, ujvara e Shurpeles, po hapet themeli. kështu quaj, pra këtu. E do bëhet panoramike, ë? Po. E sa bukur do jetë kjo. Ka i kru dikun aty, ë? Po hapet themeli i murit. Kështu që ujvara kur ka shira, ujvara e vjen e kërcet sipër, ë? Po. Ja. Po ditën kryesore e merr muri. Nga është ky manovratori që ashtu? Ky është indian. Ja, indian. O, e kam taku këtë indiani. Këta dhe rradh dhe Po, flet dhe shqipaj. Po. E kam pa që bëte punë. Ke specialist shumë të mirë. Për shembull Ozaj numër 1, ë? Po, shumë mirë. Sa i kemi dhe gjithë grupi janë I shkëlqyer, ë? janë grup shkëlqyer. Po sa mirë dhe pa shtri dhe bravo atij sepse Po, ky, pjesa më e madhe e gjithë manevratorëve shoferëve Kanë artri? janë gjithë tri. Gjithë. domethënë ky, Gjithë janë tri që kanë vullnet dhe dëshirë të jashtëzakonshme për punë. pra ky kantier ka shërbyer dhe për të sjellë tri, Po. Edhe për- edhe në kantiere ka tjera vite që i kemi. që i keni, i mrekulli. kemi. Edhe i gjë, ja këtu është, domethënë këtu është para asfaltikja, Po, po është stresa stabilizantit. stabilizant që keni marrë aty, ë? Po. Gjithmonë shumë bukur. Edhe një gjë që ta din pak a shumë, vetëm te ai kantiere aty më thej një shifër ti, që vetëm ato makineri që ishte gurkthyesja, ishte gjithë ato janë një shumë marramense. Marramense. Edhe pse jo, pse mos ta themi shkojnë gati 1 milion euro. Po. Pra, ore nuk bëhet se nga i herë rrugë perceptohet se bëhen thjesht me një karroz dorë, e kupton ti, duan punë dhe duan mjete. Me të thënë drejtën, Mjetet dhe njerëzit të bëjnë punë. edhe njerëzit pa. Me të thënë drejtën, unë kur kam pa mjete dhe kur kam pa një kompani serioze si kompania juaj, kam thënë okay, shqyr Zotit që i erdhi rrugës Lurës. Edhe po, Lurës tashmë është drejt përfundimit, dhe po shkojmë drejt përfundimit. Çdo gjë është në rrugën e Durrës. Shumë bukur. Dhe këtu do të shkojmë me asfalt kur vije, këtu do të jetë një panoramë e jashtëzakonshme që na shoqëron tu Uraka, lumi i troftës së veçantë në Shqipëri.
pamjet madhështore të maleve. Asfalti këtu pasaj me sinjalistik i kornizuar në gjitha gjërat do të jetë një mrekulli. Të bëjnë hiking të që në të? Jo, të në banor të zonit. Kam edhe i pyetje, gjatë kohës që ju jeni duke punuar këtu, banorët që kanë qenë këtu, që kanë dashur me punu, a janë aktivizuar me punimet ndryshme të kompanisë? Realisht një pjesë shumë e vogël. Shumë e vogël, Shumë e vogël. Por ata që kanë dashur me ardhur me punu, kanë gjetë punë. Patjetër që Sepse ka pas punë, pra se gjithë veprat e ardhit, gjithë to janë bërë me punëtor. grupe për veprat e ardhit kanë ardhur më shumë nga pjesa e Lurës, Po? se sa nga pjesa E zona Zona Mirditës. Aha. grupe pune janë më të shumë nga pjesa e Lurës, se nga një grup pune është nga Roshenit, tjerët janë 3 grupe tjera janë 3 grupe nga Lura. nga Lura. Do me thënë, Lura tani është një invers, si thonin dikur që jemi punëtor ma shumë ne, Lurianët janë ma punëtor. Jo, po kjo tregon tani, s'kemi çaj bën, duhet me pranu realiteti. Të urën e maj mentu jemi në hyrjet Mërkurthit, Po, dhe gjithmonë e kam pasi urë problematike. problematika Si, është. si do të bëhet këtu? Ura do vijohet, tu do vendoset një tubositër dhe rruga do spostohet në krahun tonë të maj. Do vije këte, ja? Do vi këtej rruga. Edhe bëhet pak më e madhe ura? Do po patjetër do bëhet. Po pak më e madhe? Me dy kursi. Me 2 kursi. Me dy kursi. Se ja shi. Pra dhe i herë, as ka qenë projekte, as jo fare, zero. Shije, ja. Rruga do vi këtu drejt. Po, edhe shkon e lidhet atje. Do bëhet tubositër që bëhet edhe shparkimi i ujit që Po. vjen. Ja si pa tani dhe vjen na shpërfaqet Mërkurthi. Tu pas ki hedh kështu stres para asfaltike, Po janë rrulat që tu janë rrulat, ja si punohet, ja. Edhe unë besoj që me këtë stres është dakord edhe Kujtim Jaku. Kjo po thot Kujtimi. A vështirë mi më shpejnë Kujtimi, sidomos për stresat. Ja. Ky guri pas ka qenë më i mirë se sa i Mërkurthit ku keni pas kantierin e parë? Mërkurthi kishte përqindje arqile dhe prandaj vendosën të spostohet shumë më poshtë. E studiut atë ju? Po. Me laborator, a? Laborator po di. Bravo, kjo është. A di çam kujton kjo? Kjo më kujton rrugën e Kombit. Kur provun atë bazaltin e Gzishit, që ishte si bazalt gri, edhe i kam pa me çudi, gati 10 km, mund e shkulen prap 40 cm, kështu e hoqin komplet ato amerikan, Bekteli edhe Enka, dhe shkun dhe prodhun një bazalt me fabrik pasaj, në fan. Edhe herat... Më i mirë Po, për stresat rrugore dhe është guri kulqeror i bardhë. i bardhë, po kështu ka qenë dhe në fan. Po, në njëjta situatë që në Po. atje. Ja ku jemi, ja ku është guri tani që është marrë këtu. Aty ku ishim ne te kantieri, këtu, ha? Po. Ja ku ja. Pra, kjo, e them kështu me binjë të plot, që është stres më konsoliduar sa ajo që është bën në autostradën e Kasharit. A? E di që ti nuk ke pse e thu, po e tham unë. Ashtu, ja. Kjo është punë serioze. Po është krejtërin që bën hapin. Po krejt që bën hapin e kësaj. Hapin e stabilizant. Pra është bërë punë shumë serioze. Edhe ju lutem dhe ata që nuk besojnë, që janë shumë skeptik. Jo se duhet ju mushmejnë unë, po pra ne po i mbaj pamjet që ju duhet flasë me fakte. Edhe krejt të poshtë, taku Klodin, Klodi ka pasaj. Klodi, Bariu. Naqëm shumë kur rruga ju shkon afër njerëzve të punës. Ky është Mërkurthi, edhe rruga që devijohet atje, rruga që shkon për te Krejt Bardh. Pra, tashmë, pushuesit te Krejt Bardh, edhe pse nuk ka përfunuar akoma kjo pjesë, shkojnë shumë më rehat edhe këtë verë. Pastaj verën tjetër mendoni që
do të jetë asfaltuar deri tek pjesa që ndahet aty në Qafmërkurth. Ja, këtu tani jemi afër Qafmërkurthit. Tani deri këtu keni thënë që Eridon që do ta sillni shumë shpejt, asfaltin. Besoj brenda datës 15 korrik. Ja ku ndahet rruga për ke Krybar. Ja. Domethënë deri aty ku është. Po, deri aty do të jetë brenda 15 korrikut. Kështu që edhe pushuesit e Kryt Bar do kenë mundësi që të vinë në mënyrë shumë komode deri këtu. Dhe uroj që pastaj të mendohet për të ndërhyrë në rrugën sipër. Dhe këtu jemi Welcome to Lura. Ja ku vim Lurë. Dhe fillojmë me Krejlurën. Tu jemi në fushën e Krejlurës. Do të shohim pak aty te fusha e Krejlurës se si keni punuar. Se di që ka qenë një projekt për ngritje me mur, me gabion. Me gabion. Një ngritje rreth 4 metra. Rreth 4 metra është bërë aty, ë? Okej, se do ta filmojmë dhe rrugës duke ecë. Ka pas shumë punë? Ka pas shumë. Se materiali për ta ngritur ku keni marrë, apo keni marrë këtu? Materialin për ta ngritur kemi marrë këtu në Markurth dhe Po. një pjesë konsiderueshme është marrë edhe në Kurbnesh. Po, në Kurbnesh e keni marrë ke shtresa fundit, ëh? Po, aty ku Sepse është ngritje 4 metra shumë. është ngrit me çapo. Po. Edhe tani jemi në stresin e fundit. Tani në stresin e fundit, ëh? Stresin e fundit. Okej, da shohim atë, sepse shiko, njerëzit nuk e dinë Eridon se çfarë punë është bërë. Nuk e dinë fare, ëh? Absolutisht. Vish ta prekësh edhe. Po pra, po, pranaj po i mbaj gjërat, po i mbaj kështu të filmura. Po ajo pika çfarë keni nga fabrika aty? Aty është pika që bëhet për punimin e inerteve të betonit. Po, për këto, Po, që bëhet bardh nga një linjë shtysh. Dhe implanti i betonit, ku prodhohet betoni për gjithë veprat e artit të rrugës. shiko si përkunim makinë në rrugë pa asfaltume. Pa çfarë thot asfalti më. Ja. Tash s'mbjas me filmu, ja, kjo është ndryshimi i madh. Mes një rruge që prej dekadash ishte pa asfalt dhe edhe kur asfaltohet, çfarë ndodh? Ja, kjo është Implanti i betonit. implanti i betonit, ëh? Po. Implanti i betonit. Po mbushet betoniera dhe do shkoj te makineria e përdorës. Edhe këtu shumë makineri, edhe këtu. Ja. Ku fillojnë ato muret? Unë fillon këtu. Këtu është ngritja me mur gabion, edhe mes murit ka një vepër arti. Po prapë të vositër. Do më prej këtu ka fillu, ëh? Po. Se kjo zona këtu përmbytet gjatë Gjithmonë ka qenë përmbyt rruga këtu. Po. Kjo është stresa e fundit. Kjo është stresa, cila është kjo? Kjo është stresa e fundit. Edhe Që materialin që do hidhi dhe pastaj shkon një nivel me shpatull dhe ja, sa është ngritë që ta shohin pak njerëzit 4 shumë. metra është. Ja, 4 metra. Kjo si tipure, Janë dy shpatull anësore të vositër. Tu vazhdon prapë puna me veprat e artit. po ngritje ku ka tjetër? Ka prap tjetër ngritje? Vetëm aty, vetëm E, në kjo ka qenë një lloj hotspoti, domethënë, problematike. Tu nuk keni filluar akoma me këto, po vazhdoni veprat e artit. Vazhdon me veprat e artit. Që të vazhdoni pastaj me stabilizante, ëh? Stabilizante. Pa jemi duke ecë përmes fushës së Krejës, e cila me të asfaltuar merr një pamje tjetër. Po është prapë një vepër arti e mbaruar të opozitër. Ja, këtu.
me fasadë muri nga bjën. Shumë ndërhyrje keni ba. Ja, shi sa bukur është kjo. Ja. Ja. E sigur. Dire bukur kjo, pamja këtu është fantastike. Edhe kjo fusha është një mrekulli. Tani na shfaqet kisha e Krajes, Kraj Lurës. Shi sa bukur është kjo fusha e gjitha këtu. Edhe janë disa kulla, ja dikush pas ka bën atje sipër. Se edhe shtëpia im sot ka qorë atje, pra është vend me histori këtu. Plus kisha këtu fantastike, edhe kulla me Syrianin kam bën një intervistë një herë që ka blet. Dhe shumë punëtor, po punon ka këtë rruga Syriani, ëh. E ka është kulla e tij. Syriani e ka punuar këtu edhe parë rruga, imagjino tani kur vjen rruga. Kështu që vërtet rruga do ketë një impakt të jashtëzakonshëm për zhvillimin e kësaj zone. Atëherë këtu jemi akoma në këto punime mbrojtëse, këto skarpata që mbaj mend që kemi filmuar atëherë. Kjo zonë ka qenë pjesa më e vështirë. Më e vështirë e gjithë segmentit. Po. Për arsye se gërmimi ishte masive dhe shkëmbor thuajse i gjithë. Edhe në lartësi. Patjetër me skarpate. Por që pjesa më vështirë ishte pjesa shkëmbore. Shiko tani, kjo këtu, prisë çfarë shoh këtu, skarpata tani këtu unë i shoh To janë të bëra me beton, me beton dhe me zgar. E si quhen to? Kjo është skarpata e veshur me shotcrete. Po. Edhe është e sigurt, domethënë që nuk do ketë asnjë lloj ndikimi erozioni nga shira. Pra, rrezik shembje. Edhe i herë po i sjell, se me thënë drejtun kam pas shumë frikë për se çfarë mund ndodhe në për to skarpata. Po kështu, skarpatat gjithandej do bëhen kështu? Skarpatat ku janë pikat të vendimtuara të rrezikshme, gjitha do vishën me shotcrete. Shumë bukur. Patjetër skarpatat e larta, jo të Po normal, larta, po. Vazhdojmë prapë tu. Kemi dhe para skarpatat. Ja, ajo pjesa më e vështirë atje u kemi gjetë atje ne të punon. Ajo është e veshur me. Edhe atje u bën edhe trupi i ri i rrugës. I komplet rrugës, do ndryshoi gjithë trupi. Po. Atje është bën një punë shumë e madhe. Gjithsesi ne kur të afrohemi le ta filmojmë pak atë. Që janë bërë 200.000 m3 gërmim shkëmbor. 200.000 m3 gërmim shkëmbor, vetëm tek ajo zonë atje. Sepse shiko, Ridon, njerëzit e kuptojnë rrugën vetëm te asfalti. Mi po me shku drejt asfalti, duhet shumë punë. Ka shumë punë. Asfalti është pjesa luksit. Pjesa më komode. Më komode. Ndjesit mirë kur e shikon, por është më pak e lodhshme se gjitha proceset e tjera. Atëherë kjo pjesë për ta kuptuar dhe i herë ndryshimi në mes asfaltit dhe jo asfalt, pra ja këto vepra, gjithanej me vepra arti. Që po vinë nga Lura. Drejtim të Kraj Lurës. Për drejtim Kraj Lurës edhe për të ardhur në qafë Mërkurth, ku mbarojnë pastaj veprat e artit edhe shtrimi me shtresën për asfaltikë. Këtu vazhdoni me gërmu prap? Jo, këtu është hap prap një vepër arti. Tjetër, Tumbino. Po. Edhe ky proces po vazhdon deri në Lurë. Edhe këtë e pasi vesh me beton. Po. Zgarë dhe beton. Ja dhe i herë të shkili kështu në hapër, se si është. Për t'ju dhënë siguri, sa ajo është pjesa, me thënë drejtin kur e kam pa, thoja, do bëhat në herë, as do bëhat ajo pjesa atje. Se më kujtote vështirësitë e rrugës Kombit. Ajo pjesa më tanë. To është Tumbino përfunduar. Po, ajo pjesa më tanë ka qenë shumë e vështirë dhe aty unë kam bërë një intervistë me Ozajn. Ozaj ka qenë mekanizator edhe te rruga Kombit. Po, aty janë 6 skarpata. 6 skarpata, ja. Kisi janë.
Trupi rrugës ka qenë më poshtë, Trupi rrugës ka qenë më poshtë dhe ka pas një gjerësi vetëm prej 2 metrash. vetëm prej 2 metrash, dhe tani domethënë e kap atë e kalon të asfaltikë. Ja ku jemi këtu me veprarti, ja ku jemi këtu në gropa, ç'të bën kështu. Në pas tumbinën do bëhen 2 shpatulla. Po. Edhe këtu është trupi i ri i rrugës. Është forcuar, edhe është i sigurt. Përderisa gërmimi ka qenë shkëmbor, patjetër që nuk ka asnjë arsye të keqe tjetër. Ja, shikoni këtë tani, këtë skarpatën e lartë, shumë e vështirë. Unë besoj që kjo ka qenë pjesa më e vështirë. Më vështirë. 200.000 metër kub theti? Gërmime shkëmbore. Gërmime shkëmbore. Sa ma trapik janë thë, si quhet ajo? Dalta. Dalta. Ja dhe ajo, shika. Si çfarë pune është bërë këtu. Tu ka prapë një vepër tjetër, një depozitet marrë. Gjithë ky material i shkëmbor që është depozitu këtu do përdoret për mushje. Do përdor për mushje këtu, Do jetë pak. Po do të se ky projekt që vjen këtu është shumë i rrëmbysh. Këtu, dhe këtu do bëhet me tumbino. Po, tumbino të madhe. Shire. Po, afërsisht, kur do mbarojnë këto veprat e artit edhe shtesat para asfaltike dhe kur do fillojë asfalti? Gjithë segmenti nga prej Lura në Lur ka dhe vetëm 3 vepra arti të pambaruara. 3 vepra artit pambaruara, ja këtu jemi. Kjo është e 4-ta, ka dhe 3 të tjera më poshtë. Këto janë grupet Lurës, këto janë edhe ja, urdhë edhe të ri. Edhe 3 që Më pëlqejnë shumë, ja, shif 3 që punojnë. 3 nga Lura që punojnë, bravo. Edhe vazhdojmë prapë me pjesë shumë të vështira. edhe kjo zonë ka qenë e gjitha gërmim shkëmbor. Shik. Eri do në bëm mirë që erdhëm deri këtu. Sepse i herë mendoha të bëj vetëm pjesën asfaltit. Mi po do ishte e krejt gjumët. Se Sëri vepra arti. vepër arti dhe gati urë që edhe këtu, ja. Vepra arti. Kjo këtu edhe aty. Edhe kjo është betonuar. Edhe aty ka vepra arti. Pra, dikur këtu, maj mende makinat me rimorgë që vinin për lëndë drusore, e kalonin në përprojnë këtu. Palemo makinat e ulta, s'kalonin dot. Kështu që do jetë gjitho, edhe i herë pyetja që po vazhdoj ta bëj. Kanë qenë në projekt apo s'kanë qenë në projekt? Disa prej tumbinove kanë qenë projekt, disa ne i kemi përshtat me projektin. Kanë qenë domosdoshme, i kemi vënë tumbina, duke qenë se edhe projektin është si ka pas, po. Jo, po, keni vënë dhe tumbinat ndaja, se unë re. Patjetër. Gjithanej. Po si quhen ato? Tubosita. Pra janë të ndaja, Po. kanë diametër shumë madh ato. Po, sigurta. Jo vetë kështu tuba ujë, edhe blokoshin më i herë. Edhe këtu më ofrojmë që është pjesë pak më e butë, që vjen për lurë. Kilometrin e fundit. Tu jemi në kilometrin e fundit, edhe kjo është pjesë shumë e bukur, gjithmonë më ka pëlqyer edhe për bimësinë që ka, domethënë këto janë të halet e reja, dhe është shumë bukur. Domethënë tani, prej asfalti ku ishim në kalim të Kurmneshit 2 kilometër, edhe deri këtu, se deri Mërkur the rreth 15 korriku. 15 korriku. Po. Këtu pretendojmë që deri në fund shtatorit jetë gjithçka e bërë. Deri në fund shtatorit. Edhe këtu ka qenë vend për stacion pyjor, uroj që të kujtohen për ta ribërë, dhe vjen në shfaqet Lura. Deri në qendër nuk kemi asfalt, ëh? Jo. Pastaj në qendër kemi asfalt ku do ndalemi dhe të bisedojmë se na pret në miki jonë janë dhe.
Duhet të thënë gjërë se e njëjta kompani ka kontribuar edhe për ndërtimin e rrugës nga Lura në Arras, që është në segment 30 km. Bibal, ju? Al Building. Al Building. Pra, do me thënë, okej, do të përmenim shumë Al Building. Edhe unë do të... Faktori kryesor. Unë do të rezervohem për të thënë disa të vërteta. Për ndërtimin e kësaj rrugë. Sepse është një rezervim pozitiv dhe du ta them këtë, por me kohë, historia do t'i thojë gjërat e veta troq. Nuk ka qenë... Dhe Lurianët do të jemi gjithë... Absolutisht të një mendje dhe mirënjohës nga edhe herë ma përmend kompaninë. Al Building. Al Building. Faleminderit ju që po mundsoni rrugën e Lurës dhe që po zbaton në mënyrë perfekte kompania Biga. Me Elidonin edhe Sandrin që është i jati i Elidonit e kanë menaxhuar në mënyrë më të mirë të mundshme një punë shumë të vështirë ku kishte nihilizëm dhe skepticizëm së bashku. Edhe vim në Lurën tonë të bukur, ja si kanë të veprat e artit. Veprat kanë mbaruar gjithë nga pjesë. Imagjinoj tani Lura se si do të jetë. Në është përfaqet Lura e plot tani. Ti tani e lidon me kompaninë tonë, i thu droni pak Lurë, se na pritni me asfaltin e ri këtu. Shumë bukur. Sa bukur do fillojnë të punojnë njerëzit, se dashamirës dhe punëtorë. Dhe e kanë prit Lura, e kanë mirë prit. Nuk kam pa Lurian që të flasë fjalë jo të mira për rrugën. Nuk kam pa një portal nga Lura. Ai nga Dibra që të thojë qoftë e gjysmë fjalë. Edhe kur kishte shumë skepticizëm, jo absolutisht. Dhe tu jemi te Oxhaku Doshi që është simbolike si resort turistik. Mirë pas këtij rrugtimi që bam që nga Kurbneshi pra dhe më poshtë madje në për rrugë pam pjesë e asfaltuara, pam pjesat ku po shtrohen shtresat para asfaltike, pam veprat e artit ku po punohet dhe besoj kemi dhënë një informacion të zgjeruar për të ardhur këtu në Lurë. Sepse fundorja është kur ne do shohim asfaltin këtu në Lurë, siç na tha Elidoni, besojmë që nga fundi shtatorit edhe këtu gjithçka do të ketë përfunduar. Atëherë jam me Lesh Doshin. Lesh Doshi ka ngrit një resort unik, absolutisht Oxhaku i Doshit. Lesh Ashnesi sa herë që të takoj. Sepse nga njëherë unë e kam pa pozitivitetin e zhvillimit të Lurës, unë e kam pa të njerëz punëtorë dhe të njerëz si puna jote. Kur e ke bërë Oxhakun e Doshit, rrugët ishin skandaloze. A i ke ra pishmanit sepse e bëre, apo tani që po shet duke ardhur rruga thu po, kam bërë mirë gjithë ato vite sakrifise. Faleminderit për gjithçka që mundosh të zgjosh tek unë. Unë do thoya që të guximshim gjithmonë se tani. Dhe kam guxuar dhe sot e shoh që rruga nga krahu i Peshkopis ka ardhur dhe po vjen dhe nga krahu i Mirditës. Jam optimist sepse po punojnë, po shoh gjë e cilët do realizohet shumë shpejt dhe brenda afateve, besoj. Po. Unë kam jetuar një përvojtni më shumë se çdo kush sepse gjatë investimit, më desh që çdo material ta marr nga Miloti e poshtë. Pra nga Miloti e poshtë, në për atë rrugë skandaloze. Po, sepse rruga ka qenë, ti i ke bërë intervistat, ti je nga ato heronjt e mi që të mbaj, që ti ke ardhur gjithmonë dhe të quaj gazetar kundër rrjedhës, për vetëm në arsye sepse je melhem për problemet tona. Ti i ke prekur gjithmonë, i ke prekur problemet dhe e ke qenë një zë real i cili, si thua, na ke dhënë zemër për të vazhduar. Po, mri pak të kjo. Do me thënë, ti gjithë këte Oxhakun e Doshit e ke bën me materialet të marra prej ne. Që ma shumë kushtot e rruga se sa materiali më domenja. Po përveç guri që është guri i Lurës, tjerat me rërën, me të gjithë materialet e ndërtimit, me hekurin, me cimenton, me të gjithë
materialet tjera, atje janë marrë sepse këtu në Lurë nuk prodhon. Atëherë, unë du me thënë këtë gjë. Dikush tjetër që do njës tani për të bërë punime këtu, përse sepse duhet zhvillohet Lura. Po, patjetër. Ka projekcion shumë pozitiv për të zhvilluar, pasardhjes, do me thënë në kosto do t'jenë shumë ullë. Se do i marrë gjana shumë, rrugë komode. Kjo nuk diskutohet. E me gjithate e lesh më thuj një gjana tani. E me gjithate, edhe pse vëshësia rrugës, me gropa, me kut diun, vëshësi pa funa, prapse o gjaku i Doçit ka pas gjithmonë njerëz. Po, patjetër. Paka shumë nga kush është vizituar më shumë, nga kush është bujtur më shumë? Vizitohet nga të dy lagjet, do të folëm në gjuhë gegnisht, sepse e ke qefti gegnishtin, edhe nga shqiptarët, po dhe nga të huajt. Nga të huajt, po. Nga të huajt është periudha e majt deri në tetor, kurse pjesa tjetër unë kam më shumë pundimrit. Më shumë pundimrit, Më shumë pundimrit, sepse po verës mi merë plashi. I merë plashi, okej, dhe përqin... Të 2 muajt janë muajt e risku, si që themi ne. Dhe, por, unë jam munduar që të bëj një turizëm etnokultural. Etnokultural, po. Etnokultural. Pra, nëse i keni ndjekur videot në për Instagram dhe këto, për shumë unë kam odën e miqve, odën e burrave, aty janë 2 sofrat, në ato sofrat vinë djemët, dhe Krisht Sharkia, Qiftelia. I kam vore, vazhdimisht, ka hare. Lojrat popullore dhe shumë gjë. Pra unë etnosin e hershëm, ashtu si që priste Bip Kola i parë në Kull, në odën e burrave. Pra, Bip Kola ke dosh, Bip Kol doshi. Ka dhe i gjosh shumë burë që unë e kam cek një moment. Bip Kola, po vllai i tij, cili ka qenë? Kanë qenë 2 vëllezër, njëri musliman dhe tjetri katolik. Njëri musliman, tjetri katolik, pra kështu që etnokultura këtu, edhe ajo që themi ne, bashkëjetesa fetare nuk mund simbolizohet më mirë se sa te u gjaku i Doçit ku keni enë që janë përdorë. Edhe për katolik, por edhe për musliman. Fantastikë kjo. Pra, etnokultura e Lurës, pra ne themi, etnokultura e Lurës është e veçantë. Edhe ju s'pranojmë me qenë as me Mirditën, as me Dibrën, por edhe Mirditë, edhe Dibër bashkë, duke qenë në etnokulturën të veçantë. As me Kuks, as me Map. Po, etnokultura e... Kemi huazime, kuptohet, dihet ajo që ka huamarrje tek kulturat, si në Dibër, si në Kuk, si në ato, po ne kemi qëndruar në të sojnë tonë, në të vitalitetin tonë. Dhe në Lurë asnjëherë nuk të thotë kush ulla e marë, vetëm mirë se herë. Mirë se herë. Dhe mirë se të vishë. Edhe kur t'ikish nuk thotë kush ulla e marë, po mirë se të vishë. Brave, edhe du të them dhe i gjatë tjetër. Elidoni, djali, që është drejtues i punimeve të BIBA, së bashku me Teatrin Sandri, më kanë folë fjalët më të mira. Dhe më kanë thënë që është Gjaku i Doçit ka një kontribut jashtëzakonisht vetëm për njerëzit, por edhe për faktin që na ka mbajtur punëtorë këtu dhe na ka dhënë pozitivitet vazhdimisht. Dhe kështu që po të falenderoj unë në emër të Elidonit. I falenderoj dhe unë, sepse ato janë daja, ato nuk kam thënë daja, nuk kam thënë megjithëse ato që kanë bë një punë të papar, kanë shem Zabelin, si themin e Zabelin e Nike, që ishte unë kam qytur gjithë para të jesush me rrugën. Unë kam kujtuar se do vjet deri në Karajlur. Edhe ju një lisët, një gjë një lajse kur flet për ato malet, se flasun, se nga herë mu mi qujnë kështu stërzmadhime gazareske, po ky ka pa vetë që të thot me shem ato malet aty, pra i ka shem kjo kompani jashtë projekteve, po jashtë projekteve, kjo është shumë rëndësishme me thënë. Këtë mund ta bënte vetëm kjo kompani BIBA. BIBA, po. Askush tjetër, nuk e themi këtë për elozhe, nuk e themi. Jo, absolutisht. Është një gjë reale. Është një gjë reale. Ka lënë shpirtin në këtë vend. Absolutisht. Përveç se punës ka lënë shpirtin. Dhe aty kemi pasur një teknik, një nga Lura që një Petrit Butin. Po, Petritin që e kam intervistuar. Po, Petritin që dhe ai si Lura s'ka dhënë atë kontributin e vet, me dhimbje, kuptova, sepse gjërat e mëdha kanë dhe dhimbje. Absolutisht. Brenda. Por më në fund arritën ta bëjnë dhe sot është një realitet. Okej, shiko që ta mbyllim se me ty mund të flasim gjatë gjërë për historike, për aty mbrana besoj të dim bëjmë një emision shumë special në Kuvend, sepse në Kuvend e kam titulluar emisionin, që po bëjmë dhe ky është 100 emision. Doja të të uroja të falderoj për 99 emisionet që ke është i 99 ku është Gjok Beci, sillet portreti i Gjok Becit si qytetar në eri i Rubikut. Unë të ndjek
Jo vetëm për atë çka i bën ti reklam Shqipërisë e epërme, por gjithë turizmit, por edhe për e përmend edhe më parë ti jep pelin për dikë dhe e melhem për ne. Faleminderit. E bukur ishte kjo. Okej. Shiko, dy gjëra ti cekim pak shkurt domethënë me qenë se jemi në emision kuvent ku kemi edhe anën problemore, përveç përfaqjeve. Domethënë, okej, vjen asfalti këtu. Në momentin që vjen asfalti, edhe nga ana e dhe këtej, do të thotë që kjo bëhet një unas, pastaj me rrugën e Arbërit, me njëra tjetër, me rrugën e Kombit, pra është një unas shumë interesante me Lurën. Problemi është se sa i paraprihet në projektimet urbane. Domethënë Lura, a ka një plan urban, sepse unë me thënë drejtën e kam pa deri tani me syun e vërtetës që nuk ka një projekt mirëfillt urban kur ka nevojë për një projekt urban të mirëfillt Lura, se përndryshe do të na dali si puna thethit dikur, kur u shemen pasaj. Po, në djenin time është dhe kur u bë promovimi i librit Tom Nikol Kaqorrit nga Shtëpia e Logorecit të Shkodrës. Pjetër Logoreci, po. Unë i them shtëpia, Po. më pëlqen t'i them kështu. Dhe nga kryetari i bashkisë u premtua që është në studime sipër një projekt për Lurën, për qendrën, për qatijat dhe për gjithçka, sepse unë nuk jam kundër ndërtimeve dhe duhet hapen ndërtimet, sepse nuk kemi zoti t'i mbajmë në fundjavë. Po. Ti e beson që e më dje shumë ngusht ku më ka marrë në Duhet Deda, një miku i jonë, dhe më kërkon dhe thunë i kisha të 3 shtunat të zona. Pra imagjini, akoma rruga pa përfunu. Pra të thot miku po vje dhe ti thu që Jo, prit radhën, s'ka radhë. Kjo nuk ka ndonjë. Kështu që ka nevojë për të zhvillim. Pra Lura e jep duhet përgëzoj këtu një djalë, Luriani, Aziz Koçekun, i cili Azizin, po ka hapur bujtinët dhe po punon shumë mirë, ashtu si Tre Vëllezërit Doçi, edhe Hotel Lura, por jemi shumë pak. Shumë pak. Pra imagjinoj çfarë fuzioni turistik do të ketë Lura. Okej. Këtë gjë, dhe unë jam për një të shtoj dhe i gjë, që plani urban duhet bërë i studiuar dhe i konsultuar. Sepse gjëja ma keq që ndodh këtë vendin tonë, edhe këto protesta që po ndodhin atje me radhë, nuk duhet t'jap drejt nësa në jashtë, se kanë drejt i mos transparencës, mos konsultimeve. Dhe gjëja tjetër që desha të them që duhet ta cekim fort. Këtu vinë dhe shijojnë Lurën e bukur që është tu, shijojnë Xhakun Doçi, shijojnë dhe resortet e tjera, pra është nëjësi se të hapen mushkritje me radhë, por njerëzit gjithmonë thonë, kishte atë liçenjë e Lurës. Dhe me shku atje është merri i botës. Domethënë kjo, tani mas mbarimit kësaj rruge, a duhet që bashkia e Dibrës të kujtohet për rrugën tani sipër? Në takimet e mia me kryetarin e bashkisë, sepse unë thash si takon kryetarin, ndofta më shikon kështu me atë frikën se thash si ta ketë thënë rrugë liçenit. Rrugën, po. Ajo është dhimbja ime që rrjedh, është një plagë që nuk po shërohet, sepse mua më ka qelluar të vinë 40 veta me autobus nga Korça, kam përnotuar të premten, të shtunën do të shkonin te liçeni, dhe të dielën do bënin atraksionin tjetër që është kjo e gjalicave të Lurës tek për t'i dërguar në Sopanik, dhe ato përfunduan me një natë. Vetëm një natë. Ja kjo është. Kjo ti 2 natë tjera llogaritët ti humbjet. Dhe atë si thuash atë antireklamën që i bëhet. Dhe unë them, unë e di në djenin time që është bërë projekti. Por projektet bëhen, por tani me që po vjen rruga, duhet urgjentisht të luhen gurët e kësaj rruge. Okej. Unë po ja bëj thirrje Rahimit, kryetarit bashkisë Dibrës, me gjithë respektin që kam për Dibran dhe për zonën e Dibrës. Edhe ju kam bërë disa herë promocion, vizitoni Shqipërinë e Epërme dhe ku unë nuk e harroj Lurën, lan Lurën, liçenit po edhe Dibrën, para 3 ditë që kam bërë. Edhe Peshkopini kam bërë promocion për Rahim. Kujtoj tani për këtë se të ka ardhur puna nder tonë, tani është detyrë e jotja, edhe bashkisë që ti drejton dhe kujtoj për këtë gjë sepse Lura do të jetë ashtu siç ka thënë Edi Durham, edhe Gjergj Fisha. Nëse nuk ke ardhur në Lurë dhe vizituar Lurë, zëre se nuk njeh Shqipërinë. Unë falenderoj shumë vëllezër dhe të uroj shumë suksese. Faleminderit. Erdhëm nga
fundi i emisionit të 100 sot që ja kushtuam rrugës së Lurës, jemi këtu në zemër të Lurës dhe besoj që keni ndjek një emision me shqyellime në detaj të gjithë punimeve që janë bërë dhe të gjithë perspektivën që ka dhe kur do të mbaroj kjo rrugë. Jo më kot ja kushtuam të, por i rri idesë që emisionet nga njëherë nuk do të jenë thjesht për skupe, po do të jenë për të sjellë informacion sakt dhe për të dhënë mesazhe dhe për të involvuar energji pozitive. Natyrisht mua më pëlqejnë projektet që ndihmojnë komunitetin, projektet e vërteta, reale, jo fasadat, edhe jo llafet, aq më tepër jo politika e rëndom. Edhe ky emision ka qenë në shërbim të punës së mirë që është bërë, po në shërbim të komuniteteve që prek kjo rrugë që nga Livadhi i Turgut për të vazhduar deri këtu në Lurë, dhe nga Lura në qendër këtu lidhet pastaj me pjesën e Dibrës, duke krijuar një unazë shumë interesante etnoturistike nga më të rrallat në Shqipëri. Tu nga Lura, një përshëndetje për gjithë ju, pushimet mbara të gjithë, shumë faleminderit që më keni ndjek në 100 emisionet në kuvend në Akrolis TV. Miropafshim nga Lura, me mua Gjergj Marku.